Të ruar miqtë të ungjillit të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin ja ku jemi së bashku në takimin ton për ditën e mesazheve ungjillit të ditës. Jemi në datën 11 në nëntor dhe kisha një ortodokse në, në afron lexojmë nga letra e apostull Pavli drejtuar Kolosianëve kapitull 4 vargu 10 deri në vargun 18. Do përqendrohemi vetëm në vargun e fundit të kësaj letre në vargun 18 ku na thuhet: "Përshëndetje u shkruaj me dorën time të Pavlit. Kujtoni prangat e mia, hiri qof bashkë me ju. Amin." Apostu Pavli, kër e shkruajt i këtë letër, ishte burgosur në Romë, sepse a i shikoj i rezikshëm nga përëndoria romake, që për apte unë gjithin, pra adhurimin dhe i dhe fjales së përëndi, zotit ton Isu Krisht dhe mësonte të ligjin dhe moralin e Krishtit. Dhe uh, pavarësis Apostu Pavli që i burgosur, a i nuk e pak të si një dështim, për kundrazi, a i e pak të si një mundësi të re, si një risi në parapjen e unë gjithin në përmjet ti. Dhe në dimse në kur a ju burgos në Rom, a i shkry letra në detuar Kolosianve, Filimonit, Efesianve, Filipianve. Dhe në përmjet këtyre letrave, a i katekizon të, të kështerët, por këto letra mbetën dhe sot e kësaj ditë. Të dashu më krishtin, shpesher neve në krion situatat vështira, sepse duke prapun unë gjithin, shikojmë një konflikt një që njerëzit kanë me neve ose dhe keq trajtim, abuzim deri në veprime ekstreme, burgime, internime, martirizime. Siç e thash, dhe siç na tregon dha Apostull Pavli me me fjalët e tij, kjo nuk duhet parë si një dështim, përkundrazi. Kjo është një triumf dhe është një mundësi që uh, Zoti na jep për të krijuar risi dhe mundësi të reja për të parapur unë gjimin dhe në ato vënde ku nuk mund të shkohet. Ashtu si dhe Apostu Pavli shkohet në letrën drejtuar uh, uh, Filipianme. Por duha vëdhezër të adini se gjera që më kanë ndodhur uh, më shumë për parapje në unë gjithit. Ajë sa barë pretoriumi dhe gjithë të tjerë kanë uh, të qarë se unë jam në vargojnë për krishtin. Dhe pjesa më e madhe e në Zotin u inkurajuan nga vargojnë të mi dhe ka marrë më shumë guxim ta flasin pa frikë fjalën e Perëndisë. Pra, apostulli e paktës si një mundsi për hapur pra, ngjillin edhe tek mbretërit dhe tek gjyqtarët, ëh që nuk është e lehtë për të shkuar dhe kontaktuar me ta. Por ai duke falendëruar gjithmonë në Zotin, ëh eh, duke gëzuar gjithmonë në Zotin edhe në pranga, a i dha kurajo dhe shumë bashkëpunëtorve ti që dhe ata ta përhapin ungjillin pavarësisht vështirësive. Uh, po ashtu uh, në letrën e ti drejtuar Timotheut, Apostu Pavli uh, shpjegon shumë qartë. Kujto i su Krishtin, prej farës e Davidit, të njallu për së vdekurish, si pas unë tim, në cilën po e që keq dhe në pranga, por si keq bërës, por fjala e përëndis nuk lidhen në pranga. Fjala e përëndis nuk lidhen në pranga, pra ndaj asë njerën e nuk mund të themi se jemi në një situatë të vështirë të pamundur për të thënë dhe përhapur fjallën e përëndisë, ashtu si që që dhe aposu pavri në Burg. Edhe në këtë stila situata duhet përhapim fjallën e përëndisë, sepse fjallën e përëndisë nuk lidhet në pranga. Pra ndaj të dashu më kërishtin, a i që shtirur si klerik e laik për të përhapur fjallën e zotit, pa tjetër që ai, i, si temë, do të keq kuptohet, do të keq trajtohet, madje edhe do martirizohet. Mos u çudisni për këtë, kjo ndolli te vet biri dhe fjala e Perëndit, zoti i Jezus Krisht. Kjo ndolli te apostujt, kjo ndolli te martirët, te oshënarët, te hierarkët, ë, te apologjetët. Pra ndolli te të, të gjitha ata që paraprin fjalën e Zotit. Edhe tek neve sot kjo ndoll, e nuk duhet të shikojësi diçka e jashtëzakonshme, si një dështim për kundrësi duhet parë si një mundësi që neve të provojmë në besimin tonë, por në këjon mundësi dhe risi që të përapim fjallën e Zotit edhe aty e ku fjallën e Zotit nuk ka shkuar. Prandaj, uh, si aposto Pavli, ne duhet kemi uh, këtë frym uh, falenderimi uh, dhe gëzimi në Zotin edhe në situatat më të vështira dhe ato situatat që janë vështira duhet të dim me hirën e përndis t'i përdorim për të prapur fjallën e përmis. Pra ndaj dhe apostoli thot, kujtoni prangat e mija. Do me thënë, mos kini frikë, eh, mos kini frikë nga ta, eh, si shtot dhe zoti që kërkojnë t'ju vrasin trupin, por asgjë nuk tjetër nuk mund t'ju bëjnë, po kini frikë nga i që ka pushtet shtetë eh, të vras trupin edhe shpirtin të vëhet në ferë. Pra, të kemë frikë nga përëndia. Dhe frika përëndis, eh, që është njo një frikë e por një frikë që në nëzitë, që ne vetë bëjmë vullnetin e Zotit në çdo situatë është ajo që e mund frikën e keqe dhe bën që çdo situatë edhe pa favorshme që tjetë, ta përdorim për lavdin e përëndis, për të prapur fjanë e Zotit të këtë gjith, edhe të kata të cilët ne në rëthana tjera nuk mund të takojmë, ashtu si dhe aposto Pavli për api fjanë e përëndis në burg, edhe të mbretit, edhe të gjyqtarët, por dhe të burgosurit, Dhe atë kohë që ishte i burgosur, a i nuk e qojë thjesht në pushim, por me një aktivitet maksimal duke shkohetur shumë letra të cilat beten dhe sot e ksejtite frimzim, këshil dhe drejtim në jetën shpirtrore. Në të bëjmë dhe ne kështu në situata të tida që mund të ndolemi ose jemi. Mendoj të dashur më krishtin që këtu të ambyllim takimi për sot, por takuar në takimin arsh, mderatere miru pafshim.